komuniteti biznesit ka dënuar shkatrimin e esporteleve të pagesave në rrugën e kombit. Një grup biznesmenësh janë shprehur se janë kundër këtyre veprimeve që cënojnë investimet private. Dënojmë rënd çdo akt vandal dhe të jashtëligjshëm ndaj supermarkete private shqiptare, e cila në rastin konkret ka pasur dhe dëme për disa miliona eurosh. Akte të cilat jo vetëm që nuk na përfaqësojnë, por janë dhe imazhi më negativ që ne mund t'i tregojmë investitorëve të huaj dhe atyre vendas për zhvillimin ekonomik të vendit tonë. Por paralelisht me këtë fakt, supermarketit i konsiderojnë tarifat e miratuara të larta. Ata kërkojnë që drejtues të kompanisë koncesionare të ulen në bisedime me tregtarët që kanë frekuentim të shpesh të rrugës me qëllim nisjen e negociatave. Derisa kemi thënë që Durrësi, domethënë, është porta e Ballkanit dhe normalisht është edhe porta e Kosovës dhe e vendeve të Ballkanit Perëndimor, sigurisht nga kjo pikpamje duhet të rikonsideruar një bashkëbisedim, një negociat midis koncesionarit dhe kompanive private. Në impaktin e parë tek biznesi ka shkruar përshtypje që taksa është e lartë. Dhe kemi pasur reagime, domethënë, nga mjaft kompani private. Por projektues dhe inxhinier të fushës janë të mendimit se vetëm tarifat aktuale të miratuara arrin të justifikojnë kostot e mirëmbajtjes së këtij segmenti rrugor. Konsulenti i certifikuar ndërkombëtar që ka bërë studimin ka arritur në optimumin e mundshëm. Domethënë, investimi me tarifën. Unë mendoj dhe nga ajo që e njoh projektin, që spacio për të negociuar këtë tarifë janë pothuajse zero. Është e treta herë që bëhet ky koncesion dhe fatmirësisht domethënë u arrit në një solucion. Tarifat e miratuara janë konsideruar të larta si nga banorët ashtu dhe nga biznesi dhe ky fakt u bë shkak për protesta të dhunshme.